si që tha edhe kolegu pak më heret, vërrejet që ka një tendencë të votimit të atyre që kanë qenë opozit dhe të cilë kanë përfituar nga qeverisja e dy viteve të fundit. Kjo përshjet në rezultatin zgjedor, me gjithatë dhe duhet pritur të shohëm si qfar A do të këtë lëvizit më të ishme, sepse exit pollet në gjitha e janë exit pollet të cilat mm -hmm. e tregojnë një loj trendi, mirë po saksin e votës, nuk mund të tregoj me saksin ashtu si që do të presim nga që këgjëzëja pak me vonë. Mm -hmm. uh, si do bëse nëse është rasti kur keme rezultat ka të ngush, 30 me 30, uh, dhe partit politike të njërësa e pamë tani, uh, po të dalim e deklaratet e tyre për maturi, uh, për të mos, uh, mos shprejhur diçkajt cilat ndoshta me vonë nuk do të mund të këtë prapa, pra prandaj duhet pra të reguar maturi, ajo që ka, ka mbizotruar sot është që zgjede kanë shkuar mirë, që është mirë për demokracinë kësovare, edhe nëse është kërë rezultatit si një mbetët, është një të reguat që qeverisja jo e mirë do njëherë dëshkohët, apo shpesh herë në dëshkohët, dhe ta është të prezime në cila do tjenë ato finalet.